Deklarata e djeshme të liderëve evropian ka nxitur reagime në vend të cilat opozita dhe qeveria interpretuan ndryshe. Për VMRO do përmenden në deklaratat e presidentit francez Emmanuel Macron dhe presidentit të Këshillit Evropian Charles Michel janë konfirmim se nuk ka asnjë garanci se vendi do të vazhdoj rrugën eurointegruese edhe po të bëjnë ndryshimet kushtetuese. Sikoj ministar Voduj si ma svoja firma. Nga njëra anë kemi këtë deklarat, ndërsa nga ana tjetër kemi deklaratën nga Macroni, i cili thotë se bashkimi Europian duhet fillimisht të reformohet dhe më pas të pranoj antare të reja. Kjo është vetëm konfirmim për atë që flasim ne. Nuk ka asnjë garanci se Maqedonia do të vazhdojë rrugën drejt bashkimit Evropian, edhe po të bëhen këto lëshim. Gabimi pushtetit tonë është që gjithë procesin e ka zhvilluar me nxitim dhe me premtime të cilat nuk mund t'i përmbush tani. Nga ana tjetër, nga lesë dhe më thanë se përfaqësues zyrtar të Bashkimit Evropian në forumin e Bledit në Sloveni dërguan sinjale të fuqishme politike për zgjerimin e ri të Unionit në vitin 2030. Sipas tyre, kjo është hera e parë pas zgjerimit paraprak që të ketë përcaktim të qartë kohor. Viti 2030 si datë e mundshme për zgjerimin e ardhshëm të Unionit, dëshmon se ajo është korniza kore të cilën edhe qeveria udhëhequr nga LSDM e ka vendosur si qëllim. Ky është edhe një konfirmim se planin për antarësim është real dhe i realizueshëm. Ne duhet ta shfrytëzojmë këtë sinjal shumë të rëndësishëm nga Bashkimi Evropian. Për ne si shtet, cili filloi negociata dhe cili po përfundon skriningun, është arsye shtesë që nuk duhet ta lëshojmë këtë shans. Presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel gjatë fjalimit që mbajti të hënën në forumin e Bledit tha se deri në vitin 2030 BE dhe vendet kandidate duhet të jenë të gatshme për zgjerim të ri të Unionit, por nga ana tjetër, presidenti francez Emmanuel Macron në një takim vjetor që mbajti të hënën me ambasadorët francez në Paris tha se BE duhet fillimisht të reformohet nëse dëshiron të zgjerohet me vende të reja dhe duhet të ndërtojë konsenzus mes më shumë se 30 vendeve.